Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithëve të nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike, këtu në ABC News. Mbrëmjen e kësaj të hëne ja kemi kushtuar në fakt opozitës. Tashmë opozita ka nisur fushatën e saj të organizimit për atë që konsiderohet protesta madhështore që do të rrëzojë qeverinë Rama në datën 16 shkurt. Do të duhet të startonin këtë 4 shkurt në fakt protesta në gjithë qytetet e vendit, sikurse kishte paralajmëruar Opozita, Lulzim Basha, kreu i Partisë Demokratike, sikurse e kishte bërë me dje, ka nisur krahas takimit me qytetarët edhe të shpalos alternativën e opozitës. Po sa dakord janë me gjithë këtë situatë aleatët e zotit Basha? Sa janë në krah të tij? A ka pika mos dakordësimi mes tyre dhe si gjykojnë se do të mund të funksionoj e gjitha kjo? Pikërisht për diskutuar e kësaj situate, kam një panel për 4 të ftuar, i duke nisur me zonjën Klajda Gjosha, deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Dashamir Shehi, kreu i LSI-së, përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Shehi. Zoti Nart Ndoka, kreu i Demokristianëve, përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Ndoka. Zoti Agron Duka, kreu i Partisë Agraro-Ambientaliste, përshëndetje, mirë se erdhët, zoti Duka. 4 shkurt 2019 do të ishte ngritja e siparit të një fushate ndryshe të opozitës, e cila do të çonte në largimin e Edi Ramës. Në mos qofsha gabuar, e thënë me fjalë të thjeshta, kjo është ajo çfarë pretendon opozita sot. Si e shihni si start dhe çfarë po ndodh ndryshe, zonja Gjosha, nga fushatat e tjera anti-Rama që kemi parë nga kjo opozitë? Unë besoj që nuk ka nisur në 4 shkurt. Tashmë është një histori dhe një valë protestash që ka filluar prej shumë muajsh, e cila ne do të donim shumë të kulmonte në datën 16, ku të gjithë problemet e qytetarëve të viheshin përballë qeverisë dhe Kryeministrit në datën 16, por ajo ka nisur para 3 muajsh me unazën e re, që ka qenë një nga skandalet më të mëdha, në fakt, që po ndodhin në vend dhe që po zbulohen çdo ditë. Ata qytetarë atje protestojnë çdo ditë, në borë, në shi, në erë, realisht qëndresa e tyre është për t'u lavdëruar. E dyta është protesta e studentëve, e cila ka qenë e jashtëzakonshme dhe ka ngritur një frymë shumë pozitive kundrejt gjithë qytetarëve shqiptarë, dhe i ka bërë ata të kuptojnë se kur ti qëndron fort për kauzën tënde, dhe kur është një kauzë që me të vërtet prek jo vetëm studentët, por dhe familjet, sepse kauza atyre nuk është vetëm çështja e një arsimi më cilësor. Ajo fillon ke problematikat që kanë realisht qytetarët shqiptarë, familjet shqiptare dhe ke vështirësia që ato kanë për të përballuar ekonomikisht gjithë të dy momentet që më përmendët asnjëri nuk ishte organizuar nga opozita, janë secili për hallet e veta. Opozita është aty për të mbështetur qytetarët. Asnjëherë nuk mund të pretendohet që të ngrihet një opozitë dhe të rrëzojë një qeveri. Opozita është në mbështetje të qytetarëve dhe kur ata qëndrojnë fort, jeni të bindur që nëse ka një frikë të vetme, një lider autokrat, është pikërisht kur kupton se qytetarët nuk e duan më, dhe se ata i qëndrojnë përballë, nuk kanë frikë ndaj tij, edhe pse ai sot ka të gjithë llojet e pushteteve, duke filluar që nga i gjyqësor, ekzekutiv, legjislativ, çdo gjë që ekziston në një vend demokratik, ai ka çdo gjë, qytetarët nuk kanë më frikë. Dhe unë besoj që kjo është edhe makthi më i madh që do të ketë kryeministri, besoj që do të kulmojë në datën 16, sepse nuk janë vetëm këto probleme të cilat unë përmenda, janë shumë të tjera, që ke taksat e larta, biznesi vogël dhe i vesëm, dhe besoj që ne do kemi kohë dhe për të diskutuar. Mendoj që opozita është në rrugën e duhur, por shpaloset njëkohësisht edhe programi opozitar dhe besoj që vendi ka nevojë për një alternativë, qytetarët duhet të kuptojnë që ka një alternativë, ka një program qeverisje, nuk është çështja të ndryshojmë, të heqim Edi Ramën dhe të sjellim Lulzim Bashën, është momenti për të dhënë vendit frymarrje dhe shpresë, dhe kjo bëhet vetëm nëpërmjet një qeverie tranzitore. 2 momente dua të më sqaroni, zoti Shehi, sepse e kam dëgjuar dhe nga përfaqësues të tjerë. Opozitat nuk ngrihet që përmes protestës të rrëzojë një qeveri, por që në artikulim Basha këtë thot. Po ngrihemi të largojmë Edi Ramën, të ngrem një qeveri tranzicioni që do të na çojë në zgjedhjet e përgjithshme të parakohshme. Dhe pika e dytë që dua t'ju pyes është një lider ose një pushtetar ka frikë nga revolta popullore apo kur kupton që populli nuk e do. Tani, kur populli nuk e do,
dhe do duhet të zjente revolta nga brenda, për çfarë nevojitet kaq përgatitje e opozitës me data të paracaktuara? Sa besueshme është? Nuk po bëjmë fjalë për të largu, si me thënë, drejtorin e ambulancës. Po shkojmë për të largu Kryeministrin, një farë përgatitje duhet për këtë punë. Jo vetëm që duhet një përgatitje për njerëzit, për numrin e prezencës, po duhet edhe një përgatitje dhe për idetë, për qytetarët që do vinë. Pse po vinë? Ku po shkojmë? Kush është rruga? Kush janë hapat e ndërmjetme? Kush është finalizimi? Ne kemi nevojë të zbërthejmë këtë tezë, që të shuj vetëm kërkon të higi Kryeministri, edhe njerëzit i duket në atë thjesësinë e vetë që po higën ky për të ardhur një tjetër. Sepse kjo ka ndodhur për fat keq. Prandaj pikërisht duam ta përgatisim, ta sqarojmë më shumë. Nuk është se këto ditë shërbejnë për të mbledh njerëzit në pjatës, se njerëzit i ka ardhur majt hundës edhe do vinë. Po shërben për njerëzit se çdo bëhet mbas kësaj dite, mbas i largohet zoti Rama. Edhe për këtë kemi nevojë të sqarojmë njerëzit, edhe kjo është gjëja më e rëndësishme që bëjmë, që do të thotë, ne nuk porzojmë zotin Rama për të vënë zotin Bashën, që do ishte shumë banale, do ishte pa vlerë fare, sigur. Ne nuk jemi ndërmarrje që shkëmbehemi. Pa priori kjo është, pavarësisht se në thelb mund të konsiderohet që ne vim me një alternativë ndryshe, me një alternativë tjetër. Jo, këtë duhem të bëjmë të qartë, dhe kjo është shumë më rëndësishme, që ne do të rrëzojmë zotin Rama për të bërë një qeveri tranzitore, e cila të bëjë disa punë të rëndësishme në këtë qytet. Të ndryshoj ligjin elektoral, të ndryshoj atmosferën elektorale, që të shkojmë të bëjmë zgjedhje të lira, që do të thotë të largojmë nga ato 40 banda 20, sa thotë Partia Socialiste, paktën gjysmë, që zgjedhjet mos bëhen më me pistolet ke koka. Të largojmë nga ato 20 oligarkë, si thotë paktën gjysmën e tyre, që zgjedhjet mos bëhen më me paratë e tyre të marrë nga shteti, fut në zgjedhje për të përfituar një pushtet të ri. Të krijojmë një klimë krejtore për herë të parë mbas shumë viteve, mbas dekadeve, që shqiptarët shkojnë të lirë në zgjedhje. Pastaj, me zgjedhje të lira, do të bëhet shkëmbimi i pushteteve. Atë ditë shqiptarët po deshin le të votojnë për Rama. Ndash pasaj të votojnë ku e diun për zotin Duka, për Shem, për Rama, për Bashën e tjerë. Kjo është filozofia, dhe këtë duam të shpjegojmë, sepse pala tjetër thotë që këto njerëz duan të marrin pushtetin tavolinë në rrugë drejt. Nuk është kjo e vërtetë. Po ka që e vërtetë është zoti Shej, po kjo është e vërteta që jo. ka një mungesë besimi tek qytetarët edhe kundrejt opozitës. Ne prandaj po bëjmë këtë, si me thënë, këtë parafushat, pikërisht për t'i bind qytetarët që këtë radhë, kjo është rruga për cilën luftojmë dhe këto janë mundësit për të mërit në i pushtet të ndryshmë nga kjo që është i sotmi. Të që ka mos besim ka, atë do të tregoj data 16. Do të tregoj dhe data 17, 18, 19, se nuk maron me i ditë kjo punë, as demonstrata e as skema politike. Por që kjo, si të thush, linja politike, grafiku, skaleta, për ju që punojnë televizor, është kjo. Do shkojmë të demonstrojmë, të tregojmë fuqinë tonë për të rrëdzu këtë person. Mbasi të rrëdzojmë, do shkojmë bëjmë një qeveri tranzitore, që do jetë gjithë palve, edhe atyre socialistëve. Po i qeveri që të marrit përsipër disa 4-5 gjëra, që janë të largoj krimi nga politika, të largoj financat e korruptume nga politika, të vazhdoj procesi integrus, se unë jam e sigur që edhe Europa besoj që është më e lumtur me shqiptarët, si thush të bashkuar në një ombrell, se sa kështu opozitarë, por atë që na kanë mbetur përpara, për të hapë negociat, dhe të përgatisi zgjedhjet, me të dyja komponente zgjedhje, me një ligj i cili tjetë i ndryshëm nga ky i sotit, me i kod zgjedhore, dhe me atmosferë zgjedhore ndryshëm nga ky i sotit. Por atmosferën jemi gjithë dakord, por ligjën jemi gjithë dakord, kemi mendimet ndryshme. Ndërkohë, zoti Rama dhe të tij thonë, unë ja dhash mundësi në zgjedhjet e kaluara Lulzim Bashës,
hoqa gjysmën e qeverisë dhe vuri këtë deshi. A mund të konsideroj kjo një qeveri e përbashkët, ose tranzitore, parazgjedhore? Jo. Njëherë e para punës, ajo që një për ne, opozitarët, një zgjidhje e gabuar që bëri zoti Basha dhe besoj e keni dëgjuar që thot 100 herë, që më gënjeve një herë, më gënjeve 2 herë, kjo i mua betë. Dhe me thënë, gaboja i, edhe përgjësia se ti, me thënë drejtë. Ne nuk prit e para punës. E dyta e punës është që u bë gjëja një qeverie përbashkë, për nuk u bëhe përbashkë. Kryeministri ishe po e, qeveria ishe po e zotit Rama. Edhe qeveria e zotit Rama me ja 5-6 ministra anonimat, si këto që ka vënë zotit Rama sot këtë rallë, që thot ndryshimi i qeverisë, e njëra gjë dhe që edhe në atë kohë, nuk pati vlerë fare që i gabim fatal për opozitën, ne nuk duam të përsërisim më atë gabim, ne ndryshim qeverie, quajmë ndryshimin e Kryeministrit. Maroj, kjo punë, Shqipëria është një vend shumë i vogël, është një fshatë. Nështë njerëzit se kuptojmë, po, kolegji i Romës elektoral ka votues më shumë se sa gjithë Shqipëria, një qytet. Që nga kjo pikpamje, Shqipëria qeveriset nga një njeri, kryeministrish në i farë mënyrë. Që ndryshon të 2-3 ministra nuk kanë as i vlerë. Basha e bërë këtë gabim, paguaj çmimin e gabimit, besoj që ka zënë mend, tash shkojmë për të vepruar me një skemë ndryshë. Shohim se për shembull zoti Duka sot unë kam ngrënë 2 herë sot të tretën nuk e ha. Po pikërisht nga kjo eksperiencë. Mos e çon edhe zoti Basha 2 dhe sot të tretën nuk e ha pastaj. Se kam hangër unë 2 herë, kemi hangër gjithë këtë 2 herë, sepse bëhet fjala gjithmonë për kodin elektoral, për reformën zgjedhore, sepse ne gjithmonë në takime me Bashën kemi këmbgul. Jo vetëm për interesin tonë partive të vogla, por edhe për shkak se deformohet voti i qytetarëve dhe rezulton një parlament i tillë, i cili nuk është produkti një vote drejt për drejt, si pasojë edhe një qeveri e tillë. Dhe në fakt Basha në këtë rast nuk e mbajti fjalën, sepse gjatë gjithë kohës po artikulon që e vetmja rrugë për të shkuar në zgjedhje të lira të ndeshme është pa Ramën kryeministër, kodin zgjedhor nuk i jep rëndësinë e duhur. Pra një. Dhe dyta... Në fakt, s'po flitet fare aktualisht. E dyta, që i kemi hëngër gjithë gjuhën, është edhe problemi i asaj marrëveshjes famshme që edhe ne ram dakord, deri në momentet e takimit 8-8 të dyve, ku data e zgjedhjeve u la në mënyrë të tillë që gjithë partitë e vogla s'kishin mundësi as të regjistrohen. Edhe u detyruam të futemi tek ajo, ndërkohë që ne netëm shumë besnik dhe ram dakord me atë, si thuaç, me atë strategji që ai kishë paracaktuar, tashi është e treta. E treta që thonë ju, dhe më thonë, duhen apo s'duhen protestat, për këte nuk ka nevojë të them unë, sepse populli po zihen. Dhe më thonë, është një kazan që po vlon. Jo kazan mediatik, si thotë Rama, por kazan pres vërteti. Janë po ato që mos bimë për sëritje, studentët, astiri, kuksi, sot për karburantet, fermerët, për shkak të kompensimit të vëshës, rikthimit të kompensimit nga 26% që të mos kalim ke skema, për që i penalizon rënda ta. Pra, gjithë ky kazan që po vlon natyrisht do dalë atje shesh. Nuk është kjo ajo që e fton vetëm opozita, edhe nuk mendojnë shumë për alternativën se kush do vi, por radhë para duhet i kyhe, me gjithë të zullume që ka. Sepse ka zullume në arsim, që i dini, dhe me thënë, edhe nga mënyrën se si po veprojmë me studentët, ka në bujqësi, ka në mjekësi, që thotë mjekësia falas, më falë që unë t'ju them edhe një eksperiencë time të kohëve të fundit, ku kam pas një të afërmin tim në spital, më thënë mush ai saloni i urgjencës me njerëz që rrishin kuturu pas një lloj shërbimi, pastaj mjek që punojnë në spitalet shtetërore, por në spitale private dhe vinë të këshillojnë, mos rri këtu, po shko atje nga i privati, se atje edhe mund të shërbejmë, edhe hiqen nga, po kjo është më rëndësishme që po them unë, po e kemi përjetuar gjithë këtë. Jo, më le ta them. E shkon pri atje, hiqen atje ke privati, morën nga 1 milion lekë ditë, 1 milion lekë vetëm ditë ke i privati. Edhe ka raste kur edhe kur vdes, ja ruajnë kufomën aty ke morgu që i thon hajde luj paguaj lekët, po sa? 20, 30.000, 40.000 euro, pastaj t'japim kufomën për të çuar shtëpia. Kjo është mjekësia fare që ka Shqipëria. Pra, për gjithë këto arsye, protestat janë plotësisht drejta. Da të shkojë opozita të udhëheqi, dash mos shkojë.
Amo, ajo që më danë mu, ose arsyetimi që kam unë, për të shku drejt zgjedhjeve të lira të ndeshme, jo vetëm drejt pushtetit, por drejt zgjedhjeve të lira të ndeshme është ajo që kam thënë gjithmonë, alternimi i protestave të cilat lidhin vetveti nga populli, natyrisht edhe u hiq nga opozita, me rrugën parlamentare dhe me ndryshimin e kodit zgjedhor dhe reformës zgjedhore. Kjo është që ajo themur dhe ajo është që thash që ti më pas ka faturuar mu, derisa juve më faturoni mu, besoj edhe të tjerë të thonë që pas kanë thonë e kam hongër dy herë, se kam hongër dy herë, jo. Nështë e kam një ma shumë, për thonë kanë hongër gjithë. E keni ngrënë gjithë, më thënë. Mirë, kjo është rëndësishme. Zotin Ndoka, në fakt me qënë se zotrin të përmëndën marrëveshjen e 18 majit si një gabim shumë të madh të zotit Basha dhe përcaktimin e afateve kohore duke mos i lënë mundësi aleatë ose partive të vogla të hynin si koalicion. Ka zëra që thonë që kjo marrëveshje vazhdon. Çfarë garancie keni që zoti Basha nuk ndjek të njëjtën alternativë që ndoqi Rama për të marrë timonin i vetëm, për të hequr nga tepësia aleatët dhe partitë e vogla? E para se do të jemi të qartë, opozita ka pasur përballje të vazhdueshme me këtë mazhorancë. Pra, janë betejë që mund të rendis shumë shkurt 4-5 prej tyre që janë kaza të rëndësishme, që vetë zoti Basha ka bërë edhe në raport drejt për drejt me zotin Rama. Betejë e parë është që e ka rrafë në mënyrë drejt për drejt sekretari i bashkisë, pra të jemi qartë që një sfidë ka fituar në mënyrë mazhoritare zoti Basha përballë zotit Rama. Me 5 vota. Pastaj ka bërë një pastrim të politikë shqiptare, është kauza më e madhe që ka fituar një politikan shqiptar, duhet ja themi edhe këto merita zotit Basha për te atyre vërejtjeve që kemi ndaj tij. Pra e pastroi politikën shqiptare nga elementet kriminale. Po më thoni ca vërejtje, zotin Ndoka, se këtë pjesë në mbështetjes e keni shprehur, e dim. Besoj që thojmë të gjërat pozitive, do thëmë edhe vërejtjet. Pra pastroi politikën shqiptare nga elementet kriminale, si në parlament edhe ato kujtar të bashkive. Bëri hapin e parë jashtëzakonisht madh reformos për pastrimin e politikës shqiptare, duke pastruar edhe vetveten, se edhe Partia Demokratike kishte ndoshta jo në parlament, por nivelet dyta dhe nivelet treta. Pra i bëri një shërbim të jashtëzakonshëm vendit. U fut me një marrëveshje, unë më të asyrim një marrëveshje në fushë të minuar për hir të realitetit, pra zoti Rama e kishte përgatitur terrenin për të vjedhur zgjedhjet dhe Basha u fut në mirë besim, ndoshta edhe prej faktorit ndërkombëtar, edhe prej garancisë tyre, apo edhe prej presionit të tyre, duke bërë një marrëveshje të nxituar çfarë pati një kosto për vendin, për opozitën ndërsi, për Bashën në veçanti si lider i opozitës. Por, ne dolem të traumatizuar nga përballja, nga ato zgjedhje, për faktin që grupet kriminale i vodhën ato, pra Partia Socialiste nuk fitoi, por i bleu zgjedhjet, e deformoi rezultatin, dhe kjo tashmë është e vërtetuar. E tha Basha, nuk e besoj njëri në fillim, që ishte edhe normale, se çdo opozitë thotë vërejtë kritikat e veta, apo përpiqet të justifikohet, por zëri i Amerikës janë institucionet shqiptare, shpërkuria, e cila zgjedh fakte, pra zgjedh vetëm një pjesë të atyre, imagjinoje, këto janë biseda të grupeve kriminale, të cilët janë përzim. Po sa grupe tjera kriminale janë që nuk janë përzim, apo janë përgjuar edhe nuk dalin në mënyrë publike. Pra, u vërtetu që kjo mazhorancë është ilegjitime, që Edi Rama e qeveris vendin me një mandat të grabitur me votën e deformuar. Dhe kjo ishte një kauzë që Basha e fitoi përsëri, ishte një kauzë edhe kjo e rëndësishme. Pastaj në përballjet tona në jetën parlamentare. Ne jemi një opozitë që nuk kemi qenuar në parlament me këtë mazhorancë, as duke përballur me idetë, se e ka mbyllur hapësirën parlamentare, pra jemi një opozitë që kemi bojkotuar shumë parlamentin gjatë tyre 2 viteve. Po pra, s'keni qenë që të përballni ide. Po pa diskutim, pra kur është ngushtuar hapësira, pra kur ke një mazhorancë që nuk jep akses për kontrollin parlamentar, kur ke një mazhorancë që nuk jep akses as për fjalën në parlament, pra ne u futëm në parlament për thënë fjalën tonë ndaj atyre ndryshimeve që bëri zoti Rama. Ai me shumicë votash na mbylli gojen edhe u detyruam braktisim sërish parlamentin
për i mëngese se kozioni që kjo mëshëran s'ka. Pra kemi një lider që asnjëherë në këto 6 vite nuk ka arritur një konsensus me opozitën për çështje të rëndësishme, për reformat e rëndësishme të vendit. Dhe kjo besoj është një minus shumë i madh për zotin Rama. Ai tregon që është një lider tinzar, është një lider që përpiqet që të bëjnë marrëveshje duke e futur opozitën në një rrugë pa kryer. Pse akuzohet Basha? Basha akuzohet që është treguar një lider tipik perëndimor, tolerant, pra duke vendosur disa standarde të reja në politikën shqiptare. Basha kritikohet që protestuesit që ka thirrë zoti Basha nuk kanë gjuajtur institucionet me shishe benzine, nuk i ka djegur. Mëse i vun flakën bunkerit për atë? Nuk ka marrë... Tjetë që i tërhoshi zoti Basha, pastaj nuk i lati shkollën të refund. Bunkerit e Enverit. Pra, sot kemi një bash tjetër, një bash i cili ka reflektuar ndaj protestës popullore. Për faktin që sot nuk i ka thirrë opozita protesten për të marrë mbështetjen. Kjo nuk ndodh. Pavarësisht se mandani këtë sepse zoti Basha thot protesta derisa të largohet Rama. Do të jemi në qartë. Pra, kjo protestë nuk thirret. Se është bërë si lloj fjalësh. Kjo protestë nuk është thirrur nga opozita për mbështet. Ky është kulmi për faktin se ky kryeminist është në luftë me Akademinë e Shkencave, edhe me ato i ka dalë puni ka sulmu, me artistët për shembull e teatrit, me Kuksian që shkrej venosi taksat në mënyrë arbitrare, po ato i tërguan vendin me naftetarët, me banorët e Astirit, me Unazën, nuk i jep përgjigjje as kryeministit në mënyrë ligjore, pra dhunon edhe institucionin e presidentit, ky kryeminist. Pra zoti Rama dhunon edhe presidentin në lidhje me pjesën e Unazës së re. Pra kemi një kryeminist i cili pengon edhe kontrollin e vet. Ka disa kandidaturat kontrollit të lartë shtetit që i refuzon. Dakor. Pra e don edhe atë që do ta kontrollojnë, don që ta venosin ai me dorën e tij. Dhe ka dhënuar edhe gjitha institucionet e tjera drejtësisë, e ka kapur president. Se këto i dim se i kemi bërë renditjen e kusureve të zotit Rama. U kam bërë shpeshherë edhe pyetjen me kaq shumë skandale sa ka pasur zoti Rama, pse nuk janë organizuar më parë këto protesta për ta larguar, po organizohen tani. Po më ktheni një përgjigje për pyetjen që u bëra. Në rast se Basha vazhdon strategjinë e largimit partive të vogla, nxjerrjes si ashtë loja. Para do të kemi të qartë se Basha është një lider i cili reagon për realitetin e ri që është krijuar, i ka pranuar ato gabime që ka bërë, i ka pranuar në mënyrë publike, i ka pranuar edhe në raport me tryezën e partive opozitare. Sot në si opozit e kemi besimin maksimal të zotit Basha që këtë kaz që e ka ndjesur, tashme nuk është në dorën as të zotit Basha për i realitetit. Edhe në qoftë se zoti Basha ka një tendencë për të gabuar, përsëri nuk e ka mundësinë për ta bërë një gjë të tillë, se tashmë janë thirrë qytetarët në protestë. Edhe besoj që kjo del përtej edhe zotit Basha edhe përtej nesh. Është shumë e rëndësishme që ne të administrojmë atë protestë, ta drejtojmë atë protestë, jo të fshihemi si zoti Rama, që i thirrri njerëzit edhe u fsheh poshtë urës lancë. Pra, përgjegjësia ajo që është të administrojmë në mënyrë maksimale ato rrethje që qytetarët kanë sot ndaj këtij kryeministrit. Pra, nuk do të ishte ullë që të kapin kryeministrin të tërheqin zvarë, që kjo nuk do të kishte sens. Pra, besoj që zoti Basha do të kujdeset për këto akte vandale, dhunet ndaj këtij kryeministri, se urrëtia është jashtëzakonisht e madhe. Deklaratat e qytetarëve janë deri dhunë ekstreme ndaj kryeministrit, edhe fizikisht. Protesta paqësore thot zoti Basha. Detyra e zotit Basha është të administrojnë protestën e qytetarëve që mos degenerojnë dhunë. Kjo është, nuk ka as edhe një lloj mundësie që ta tejkalojnë apo të humbin edhe besimin tonë. Zonja Gjosha, janë bërë disa protesta, madhështore duhet thënë, nga ana e opozitës. Nuk ka lëvizur nga karrige e tij zoti Rama. Ajo që dim deri tani është që ka një protestë madhështore në 16 shkurt. Po çfarë ndodh pas 16 shkurtit ne këtë nuk e dim. Të paktën publikisht nuk na është bërë asgjë e ditur. Në rast se Rama nuk reagon, cila është strategjia? Unë ditë ju them që cila është nevoja e asaj që duhet të ndodh pikërisht në 16 shkurt dhe më tej. Nevoja është bëjmë si Zvicra, po? Nuk i tregon sekretet, Klajda. Si Zvicra, do të dëshironim shumë, po besoj që jemi shumë larg. Ja, i thot zoti Duka. Ne kemi
një çështje kryesore në këto momente, përveç gjithë shqetësimit qytetar, që është shumë i drejtë dhe revolta tashmë ka arritur majat, madje ka arritur deri aty sa shpeshherë në takimet tona me qytetarët na pyesin çfarë do të bëjmë. A jeni me ne apo nuk jeni me ne? Sepse realisht nevoja e tyre për të dalë në shesh dhe për të protestuar është jashtëzakonisht e madhe. Por politikisht ka një moment që është strategjik për Shqipërinë. Në qershor do të kemi një vendim për çeljen e negociatave. Dhe çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që para se të shkojmë drejt këtij vendimi, Shqipëria ka nevojë për disa reforma madhore që ka nevojë për konsensus dhe për dialog politik mbi çdo gjë tjetër. Ne kemi një problem shumë të madh, se ne çdo vit jemi në udhën e një hapi të ri drejt integrimit për cilin duhet konsensus dhe reforma. Atëherë i bie të lëmë zoti Rama. Kanë kaluar shumë vite tashmë që nga statusi i vendit kandidat. Që të mbajmë kriteri politik, mbajmë qetësim politike. Atëherë çfarë ndodh? Që të çlirojmë gjithë të tension që është krijuar, ka vetëm një ngërç për momentin. Është kryeministri, i cili ka bllokuar të gjithë dialogun politik. Është e pamundur sot që palët të kenë besim mes tyre për të ulur në një tryezë, për të negociuar dhe për të pasur konsensus. Për çfarë kemi nevojë ne? Ne kemi nevojë të rikthehemi institucioneve, që është jetike, besoj, për vendin, dhe opozita duhet të jetë në këto institucione që të bëjë opozitën e saj zyrtarisht aty ku i takon dhe ku është zgjedhur nga populli. Që ta bëjë këtë ka nevojë për hapësirë. Komunikimi ka nevojë dhe për të dëgjuar në vendimarrje, dhe kjo është e pamundur, sepse mazhoranca sot tregon arrogancën e kartonave dhe është e pamundur të dëgjohesh në çfarë do lloj mendimi, opsioni, amendimi që ti dorëzon në kuvendin e Shqipërisë. Ne kemi nevojë për reformën zgjedhore. Kjo është emergjencë. Nëse zgjedhjet deri dje kanë qenë kriter, sot janë kusht për çeljen e negociatave, por jo vetëm kaq. Çfarë kemi ne tjetër? Vetëm zëri i Amerikës para disa ditësh ka publikuar, ju do të thoni është përgjim, është ende nën hetim, por është një problem madhor. Pse? Sepse ka hedhur poshtë legitimitetin e qeverisë dhe të kryeministrit. Dhe çfarë do donte më shumë kryeministri për dhënë dorëheqjen se sa në këto momente, kur ai kupton se aty tregohet vetëm në 4 qarqe, por unë besoj kjo ka ndodhur në gjithë Shqipërinë dhe Tirana, edhe pse është qendra e Shqipërisë, edhe këtu ka pasur vjedhje të votës dhe blerje të votës, dhe kjo është skandaloze, nuk mund të ndodhë në një vend që kërkon të çelë negociatat me Bashkimin Evropian. Të paktën standardet minimale të zgjedhjeve ne duhet të kishim arritur. Por çfarë nevojitet? Nevojitet konsensus. Është e mundur kjo me një njeri i cili ka vjedhur zgjedhjet dhe aq më tepër i tregon opozitës me arrogancën më të madhe se si do t'i fitoj, do të vazhdoj t'i fitoj zgjedhjet në të njëjtën mënyrë siç ai ka bërë në 2017 apo edhe më parë. Besoj që kjo është e pamundur. Ndaj dhe largimi i zotit Rama duhet të jetë i menjëhershëm. Nëse nuk e bën për prioritete, çfarë do lloj prioriteti që ai mund të ketë, duhet ta bëj për prioritetin që kanë shqiptarët dhe besoj që ky është procesi i integrimit evropian dhe çelja e negociatave. Dhe nëse nuk e bën, zoti Duka, cilat janë ato sekretet pas 16 të largohet. Ja, ti them unë, sekretet janë gjithçka sekrete fare. Aha, që janë? Sepse nuk e di, po ma po hum këto që i ka puq një herë, i ka taku një herë Basha, për me i thonë se që do bëhet me 16, e që do bëhet me dasë 16. Dhe kjo është defekte me i mod që ka opozita, që nuk konkordon veprimet së bashku. Noshta me zonjën LSI-së, me Monikën, mund këtë pas një takim të datet, po besoj me këta mu joj herë, po nuk ma mërë edhe këta, din gjose që do bëjë vakime datë 16. Pikrish, kjo është një nga të metat që ka opozita. Pastaj, ajo që pjedhë këj sistem zgjedhor, është ajo që ne flasim e për emër ai, Basha, do të me hika kjo, Rama, ne, atë dekriminalizimi se ka bo Basha, me kena bo të gjithë ne atje në parlament, kemi luftu të gjithë, ju e dini që aty ka pas gjajet saktume që gjithë u ngretëm për me realizuate, edhe të gjithë ato fitore që janë bo, nuk e ka bo Basha, kemi bo të gjithë ne bashkë, si që kemi të disfatet gjithë bashkë. Mirë, ky sistem zgjedhor na detyron, nuk e ka me ty, na detyron të konformohemi me partitë në blok, me Ramën, këto të majtët, e me Bashën, këto të djathët. Kjo është qameti i mund që ka gjatë këtë vend. Edhe kjo pjella Rama, është pjellë e sistemit zgjedhor, për ne i ka morë gjithë lloj pushtetesh ai, për ne i ka morë tepsin vetëm që thotë hut për skrap, ajo është me 78 vota. Thujti mu, nëse me datë 16 uroj që mos dali fjala ime. Edhe fjallë ati burit që ka thonë ka stiri Bashës, që një gjo, po se rëdzut,
Ramën me 16 me mu i këshput gjitha lidhet. Isha asna del fjalla. Po të azejmë se nuk u arrit kjo me 16, unë zdi që të pot me 17 e me 18 gjënëm, se njeri nuk rrinë javë dhe ditë, nështë edhe rrinë. Po nëse nuk arrihet kjo, kush do jetë rruga që do shkot zgjedhje? Do shkot, apo s'do shkot? Është pikpyetja e madhe. Kjo duhet mu sqaru me ne që po themi jemi aleat Bashës. Nësë jemi appendix Bashës, kemi gjithë të burare, kemi farë personaliteti, integriteti personale, si që ka jo, do boni si u kalzajun në ditë ku shkojmë atje, du morë telefon, nuk bëhet kjo punë kështu. Nuk ma merë mene që mund t'jesh i suksesën, në qofë se bë veprime, edhe një ndërmarrje, kur tha tash, një ndërmarrje e vogël, jo më një ndërmarrje kaq e madhe, pra, ndërmarrje, lëvizje kaq e madhe, se sa ç'është opozita e bashkuar, duke vepru tu pa tu bo, ajo pa dyshim duhet programu, duhet konsultu, edhe me pa se kush është ajo që ty mund të shojë drejt fitores, sepse po bonet njëti gabim, mëse ne më falë, po kjo, kalon budallëk. Qofë se ne ngrefim një çadër dytë pa çadër, atëherë unë menoj që kjo është budallëk, nuk është më aksion opozitar i mirë organizuar, i cili mund të sjellë zgjedhjet lira të ndeshme, s'po them përfitohet një pushtet apo një tjetri. Se nëse sjellim zgjedhjet lira të ndeshme, vetëm atëherë ne mund të arrijmë që të kemi një njeri udhëheqës shqiptar, kushdo qoftë ai. Kam përshtypjen edhe vetë Rama, po të kishte qenë një sistem tjetër, nuk do ishte ky që është, po është a ka bova keni herë me një sistem proporcional rajonal. Të fiton 70 ca vota as me vend botës. Nuk ka mundësi me këtë lloj sistemi. Megjithatë, unë më shumë penalizoj atë marrëveshje që ka bëu ky vetë Rama me Berishën, ishin si ju dukte vetë si më i mendshëm, njëri me tjetrin thotë unë do fitoj, ky thotë unë do fitoj, edhe si pasojë hongri populli shqiptar. Vazhdoj me thonë atë shpreh që thëti që ka hungur duke, kemi hungur gjithë. Gjithë kemi ngrënë, domethënë. Mirë, një hapësirë publicitare dhe kthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer tashmë në studio, flasim për aksionin e opozitës, platformat e shpalosura, protestën e 16 shkurtit, ato që po organizohen në përqytete. Çfarë mendojnë aleatët e zotit Basha? A do të qëndroni në krah deri në fund, zoti Shej, në rast se bëhet ai që konsiderohet i gënjyeri i dytë ose marrëveshja e dytë? Jo, çfarë bën zoti Basha dhe zoti Rama? Çfarë bëni ju pas? Do të shkojmë, shiko, deri në fund. Deri ku do i shkoni? Deri në fund, tash se këtu po bëhet sikur ne apo i shkojmë brapa zotit Basha deri ku i shkojmë. Po ja ju për shembull dini gjë nga skenari i pas 16 shkurtit? Nuk është se i shkojmë. Ne i shkojmë, si të thush, dëshirës tonë politike. Nuk është se në marrim me zorë. I shkojmë instiktit tonë politik, i shkojmë që edhe i natit tonë politik, në qofë se do të quash kështu, kundër zotit Rama. Baroj ke po. Ne na puqin këtu në këtë opozit që është pak, si të thush, një loj amalgame që ka loj elementesh në brenda. Mundet që mbasit mbaroj kjo punë me zotin Rama, mund të mos jemi gjithë dakord. Edhe unë jam për këtyre që s'jam dakord. Por ama jemi dakord për një gjë. Të gjithë shumica e shqiptarëve që zoti Rama s'duhet jetë më atë. Kjo na puq deri më sot. Mbasi mbaroj ky proces, sigurisht që edhe opozita, shoqëria shqiptare e gjitha, me gjithë të majtën brenda, duhet hape dialektikën e vetë në brendshme. Tezat e reja politike, tezat e reja ideologjike, si e mendojmë Shqipërinë e të ardhmes, por do ta bëjmë në një fushë, në një terren të ri, pa pistolet në kriminalëve, as të Durrësit që ka gone, as Peshkopis, as Shkodrës. Do ta bëjmë pa miliardat e koncesioneve të hajdutëve të zotit Rama. Do ta bëjmë me mendjet e lira të intelektualëve të Shqipërisë që janë rreshtuar me opozitën. Unë po e them për 20 herë, kuptohet ja. Me ne janë, ku e di unë, zoti Tupja, ai gjutari i famshëm, ku e di unë, Plasari, përkthyesi më i mirë që ka Shqipëria. Lubonja, simboli i rezistencës nga të gjithë regjimet, kuptohet ja. Ai, ku e di unë, që gjithë intelektualët që kjo është, si të thush, fronti i madh që kemi ndërtu, jo që kemi ndërtu ne, po që e ka ndërtu urrejtja ndaj Ramës. Protesta ndaj këtij njeriu, ndaj grabitjes Shqipërisë, ndaj vjedhjes Shqipërisë. Kjo është e ardhmja e Shqipërisë. Ktu nuk bëhet fjalë se ju po mundoni ta shtroni këtë punë. Basha Rama, jo nuk është kjo betejë. Betejë është të rrëzojmë dhunuesit, diktatorin, arrogantin. E ardhmja mund të jetë për gjithë.
mund tjetë edhe për Zotin, duke, për ideta reja, për ideta ndryshme. Që është kjo punë? Ju e keni vu kapuq pushtetet, dhe kjo duket të sytë. Ja ka bën vota. Ja, që ka bume kjo. Ja ka bën vota, zotë Sheja. Ju po doni t'i krijoni idenë, sikur këtu po bëhet shkëmbim karrikës. Ngriu prift hullet hoxha, ja, si jemi fare për këtë punë. Ne jemi të hikit largohet kjo njeri që ka dhunu të gjithë hapësirën e lirisë, jo lirisë thjesht ideale, lirisë artistike, po e qëjmë, nuk shpirtit libertin. Ky ka dhunu kushtetutën, regullat e lojës, ky merë parat e shqiptarve i fut dorën gjep, për t'ja dhënë njerëzve të familjes vetë, për t'ja dhënë shokëve të vetë, miqve të vetë, jo për sot, por për 15 vjetë të ardhshëm. Pra da jemi rebelu, nuk jemi rebelu ne për t'u bë Basha, shefi i ri i Shqipërisë, ja. Mbasi mbaroj kjo punë, do t'a shofim. Si do vitë, do bëjmë ligjet të reja për zgjedhjet, do krijojmë një atmosferë të reja politike. Kjo është Shqipëria e tërnesmes. Në këtë lloj Shqipëri e puqen të gjithë, studentët, intelektualët, artistët. Ma këtë Shqipëri puqen, po t'i thush atyre që po bëni ushtarë PD, sot bashkë, nuk vinë marë. Kush do t'a blokoj këtë rezistencë popullore, e trajton këtë temë sikur është një shkëmbim midis dy njerëz, sikur është shkëmbim midis pushteteve. është shumë e gabume kjo. Kjo është teza e Edit Rama. Po kjo ka ndodhur... Ja, po nuk do ndodhë më, nuk do të ndodhë më. Ka ndodhur, nuk do të ndodhë më. Do të ndërtojmë Shqipërinë e ardhshme për fëmijët tonë. Më të lirë, të hapur, kur të hapet fusha. Ndërsa këto Edit Rama do të mbylli, thotë, do higi unë, që kush do ju veju, edhe prandaj çfaqet atë zell për atje në parlament. E t'i gjuti ju qëfar fjali, që thakë? Edhe si më mos t'je multa, po do janë ordinacionin për shtetë. Ndërsa ne gjykojmë, edhe i bëjt thirrje shqiptarve, të gjithve, atyre me shkollë e bashkollë. Fugarej dhe pasanik, që edhe pasanikët i ka gjobit kuj, i ka afsa. Se kuj pasanik një vetëm edhe 10 vetë që ka për qark vetës vetë. Të dalin, të rezistojnë datë keqës, se po i vjen një keqë e malë, Shqipërisë, shukën ardhë qjetër. Që garë du që e Italia, si me ndoni ju që garë. Këtë bënej Maduro atje. Sa heri është ndjetë ngusht, kuptoti do të nxjerrë teza nacionaliste. A i thot atje do na vjedhin naftën kyë, do na vjedhin Floride, kuptoti. Edhe ky këtë puni thot. Kështu që ne gjykojmë. Tjetër opozita. Pash. Ne mendojmë dëshira jonë, lufta jonë, beteja jonë është për këtë punë. Të rrëzoj këtë aventurier që i ka zënë durët gjithë shqiptarë. Bas saj dite, jeni ju e lirët në afërrit një këtu. Edhe të diskutojmë për tezat e reja. Ndërsa ju i keni vu i emër, gjysma televizionet Shqipnis, i kanë vu i emër që por t'hiki, ky do vi, ky do bëhet, kjo që do bëhet. Ja, asi ja. Do bëhet një Shqipëri e mirë e lirë. Me një qeveri e përbashkët, e cila do të bëja dhe integrimin. Logikisht kreju opozitës merë pushtetin nëse i këna i mëzhenës. Nga do 20 bandat që thonë vetë Partia Socialiste, do t'i qërojmë një 10, nga do 20 monopolistët e oligarkët atje që kanë vjedhë lekët, kanë fut dhe ty dorën gjep, do t'i qërojmë edhe këto gjysmat, e do kryojmë një atmosferë, më të lirë, dhe pasaj shqiptarët shkojnë të votojnë lirë. Në daqin të votojnë prapë për Ramën, po të votojnë e rëthan të re. Në daqin të votojnë për Bashën, në daqin të votojnë për Zotin Duka, ku e diu në daqin e me radhë. Qëfar ndosë në rrasë se Zoti Rama edhe pas kësaj nuk tutet nga vendi, si kurse e kemi parë t'i trajtoj gjërat me shumë indiferencë edhe kur kanë qënë skandalet në dha, cili do t'jetë hapi radhës, ose cili duhet t'jetë hapi radhës në gjykimin tuaj. Nuk ka, shikon, qofë se ju thoni që mbasi maron plani A ka plan B? Jo, nuk po flasim plani. Nuk ka plan B, plani është vetëm A. Qëfar si mendoni ju se duhet të bëj opozita? Nuk mendojmë farë, ne të vazhdojmë rezistencë. Qofë se këj njeri, si që thoni ju, si që po thuti vetë, që këti ti ndodhin të gjithë zullume, të gjithë skandale dhe këj se qanë kokën farë. Atëhere ne do vazhdojmë me planin A dhe ne nuk do të qajmë kokën farë. Kurse qaka këj kokën për Shqipërit, që është Kryeministri i Shqipërisë, ka 6 vjetë, që i vjedhë shqiptarët, nuk i rritë rrogat, nuk bënë asë gjë. Qëfar mendoni ju që do mendojmë ne opozita?
Ne do mendojmë që ne do vazhdojmë, do rezistojmë, do gjithë rezistenca do bëhet gjithnjë më agresive, derisa të rrëzojmë këtë njeri. Hyet në zgjedhjet e 30 qershorit me Edi Ramën kryeministër? Do t'jemi të qartë, se ka një shumë madhë edhe në këtë realitet. Opozita është plurale, edhe në venimmarrje, edhe në përfasim. Pra jemi disa parti që edhe venimet i marrim bashkë. Në anën tjetër, kemi vetëm një kryeministër, edhe një parti që e pati mori deputet, ja mori qamë të asaj parti edhe e shkriju si parti me idenë e ti. Para 4 vjeç, Zoti Rama ka qeverisë me aleatë. Për te mentalitetit ti të pësijës, është mentalitet otoman që ka kopju për Erdoganit, kishte një lloj kontrollit me aleatë vetë. Pra, këto aventura që Rama i ka bërë pa fond PPP të privatizimit, do të kishte një kontroll brenda për brenda mbasharancë, një oponencë, edhe shumë venime në atë kohë edhe kanë raportë që nuk ka pas një dakordsi. Sot ajo është në aventurën e tij, ka një mbasharancë përballë ti thjesht numra, kartona, edhe çdo fjalë e tij është liç. E keni hedhur, e keni shplar gjithë ujin e mëkateve që të krahasojmë modelet. Pra krahasojmë modelet që kush është përballë. Pra ka përballë një opozitë thashë është plurale, ka shumë më tepër edhe përfasim në skemen e vetë, duke kaluar e djatha ekstreme, qendra, majta, pra ka një opozitë si sot realisht është shumicë. Kush është djatha ekstreme? Po ka në partitë e ballit, legaliteti, pra ka edhe partitë nacionaliste. Historike, djatha janë ato ekstreme. Se ekstreme marrim qik? Konotacion negativ. Në krahasim me realitetin. Tashti, nëse flasim për zgjedhje, nuk do të ketë zgjedhje në zgjedhje lokale. E pa diskutueshme me këtë limë politike, me Ramën kryeministër, nuk do të ketë zgjedhje. Nuk është fare gabim që ne ta thojmë, ta deklarojmë, ta ketë qartë edhe kjo mazharancë. Opozita ka bërë një gabim fatal që u fut në zgjedhje. Sot opozita e ka luksin që pas standarde mos futet në zgjedhje. E ka luksin dopi madje, si janë edhe zgjedhje lokale që në një farë mënyrët i kërkon mënyrë domosdoshme këto standardet për faktin që edhe testojmë realitetin e ri, mungesën e konsensusit, frymin, aventurën e këtij kryeministrit, edhe për ta bllokuar në fondit. Edhe nëse nuk bllokohet kjo me 16 shkurt, nuk është në dorë as tonën, as të zotit Basha. Është në dorën e qytetarëve. Nëse do të ketë qytetarë, ato do ta marrin venimin. Mund të ketë qytetarë që vinë me 16, vazhdojnë me 17, me 18, e bllokojnë Ramën, kryeministrinë, shtëpinë e tij, rrugë, ka një serë madhe si mund merren në ato momente. Pra venimarrja do të jetë se sa qytetarët do të jenë qendrështar në këtë kaos të tyre, se sa kjo është një njësi masi edhe për vetë zotin Rama. Mos të shohim Rama është një frikasak. Rama kur shohin tumën përballë, Rama... Kemi 6 vjetë që them që është frikasak, po aty është. Kemi 6 vjetë edhe kemi të përvuar se sa është, si përballet ai. Me realitetin e me qytetarët, i ka dhënë provat ai. I ja treguan edhe Kuksian se si veprohet, se si operohet. Pra ai një vetëm këtë gjuhë. Njerëzit e kanë marrë vesh, është një kryeministër që nuk një konsensusin, dialogun, debatin, ballavaqimin politik, idetë politike, ai do ndajakon. Edhe me 16 shkurt ai do të marrin ndajakon. Demokratik. Vetëm një përgjigje nga zoti Duka për punën e zgjedhjeve. Për rëndësimi, domethënë kaotik që kemi nëse opozitë. Bile ndonjëherë një personazh, një herë thotë ndryshe, një herë thotë ndryshe. Unë për vetes jam i qartë. Do hyet zgjedhje vendore apo s'do hyet zgjedhje vendore, sepse ka deklarata të tilla që ne me Ramën kryeminist nuk shihim zgjedhje. Kjo do të thotë që hyet zgjedhje. Pyetja pra që a do hyet parlament nëse ti nuk shoh se ti thu pa ik Rama. Pra do digjen mandatet po thonë. Pra që gjitha këta një pikë pyetje që sjepen përgjigje të sakta. Edhe kjo është ajo që argument që them unë, që kjo lëvizje kaotike pa planifikuar, kam frikë. Uroj gjithmonë, mos më dali fjala që nuk do sjellë produktivitet pozitiv. Dhe kjo nuk është halli se s'po sjell produkt pozitiv për opozitën, për shtetin e saj. Po fundit për këta njerëz që e meritojnë një qeveri tjetër. Sa për alternativat, unë jam atë që tha Dashi, alternativa ka plot, edhe këtu tek opozita, unë nuk jam kundra Bashës si alternative ardhshme. As
njerëz të tjerë element, KPD-ja, LSI-ja, edhe tek partitë tjera duke kaluar tek shoqëria civile, që ka plot alternativa, kështu që të mos tremen shqiptarët për alternativa, ky e ka trash zullumin, ka problematika shumë, dhe më thënë, jetojnë njerëzit një terror jo vetëm ekonomik, po qoftë edhe psikologjik, korupcioni ka arrit alestele, ju e dini që nëpërmjet një organizate, dhe më thënë, në cilë bën të, nuk e di, Transparency International, neve kemi 9 shkallë zbrite, pra nga 90, vendi 91, po kemi 99, edhe kjo ka ardhur pikërisht nga 99-91, se është kështu të kundërt ajo më duket. Jo, 91 8 shkallë 2 pikë, kështu është 8 shkallë 2 pikë. Kemi zbrit 8 shkallë, edhe kjo mendoj unë ka ardhur pikërisht nga kjo që ky ka pasur të timonin vetëm, është ajo argumenti që tha ai, edhe kjo do shkojë duke përshkallëzuar akoma më keq. Pikërisht për gjitha këto arsye mendoj që duhet një plan strategjik për shkuar zgjedhjet e ndeshme edhe për të fituar. Dhe në rast se mbetet në sa më përket mua që mos t'ju hap, mos t'u hako, unë do hyj zgjedhje, ju do hyni. Partia Gram Italiste, sido që të shkojmë. Sido që të shkojë puna. Natyrisht jam krah të qytetarëve edhe të opozitës në protestë, unë simpatizant dhe pas dhe njerëz të mi. Ju zoti Shej? Ta thash pra, unë kam vetëm një plan deri me datë 16, 17, deri se kemi vetëm planin A. Largohet ky njeri. Mbasi të mbaroj plani A, gjykojmë pasaj për 1000 teza tjera politike. Vetëm ne këtu, këtë rallë, kemi dalë për të ftuar qytetarët të dalin në protestë. Që do të thotë? Dali mësuesi që ka fryk kur hyke shkolla se mos e shofi drejtori. Që se di si da gjykoj, është me të majtën, është me të djatën, është me ramën apo jo. Ai në punë si i tatimeve, jo i tatimeve, se ato tatime dihet që gjithë janë me qeverin, po them një në punë si thjesht i administratës shtetërore. Mos ketë frikë shkojnë zyrë. Se kjo pjesë administratës do debat më vete, se u bëj lodhshme dhe kjo. Mos të ketë frikë të shkojnë në zyrë të vetë, edhe mas i ka 20 vjetë karrierë. Se i vjen një qupërlinë e freshit atjet Partisë Socialiste, heq prej punë. Heq inxinjerin që ka 25 vjetë ka ministria, heq ajo, një djalosh 25 vjetë, sepse ka mbajt fotografinë e dramës të fushatë. Ati di bëjthirë e dalje ditë, ta thë frikën. Ati që është i bapun, që rike kafja e lagjës edhe shanë e bështën të gjithë, mo, bashën, ramën, parin, e kupto. Dil për veten të atë, thë frikën që kemë brënda shpirtit të atë. Fshatarit që ka 20 vjetë që i thonë që do marrë subvencione, jo s'ka marrë asë gjë. Që ngrejt mjes me punu tokën e vetë edhe nuk e dim dargët, a i ka të prunë i lek nga halli madh që ka argju. Këtë dali demonstrojë. Studentëve që kanë dalë. Këtyre po i bëjmë thirrjen intelektualve, mos rrinë kot në për Facebook, me që dinë me shkrujt i qikë ma mirë se të tjerë. Edhe bëjnë. Të dalin kot, dalin të rrinë këtë tretuari, ke pishët atje, ke parkurinia, për t'i thënë, për t'i dhënë sinjal, që ore nuk jemi më me ty, nuk na pëlqen ti, jo se na pëlqen këto tjerët që jemi këtu me bashkë, po ti nuk na pëlqen. Për këtë punë të dalin, këtë i bëj thirrje, pra ne kam marrë tu sonte, për t'i bërë këtë thirrje atyre. Pse? Jo se të nesmen do dali dielli nuk ka për të perënduar, absolutisht. Po se të nesmen asaj dite do të hapet një debat i lirë, i hapur politik, për alternativat e Shqipërisë, do hapet një dialektik, jo thjesht brenda opozitës shqiptare, që ka nevojë të madhe, me thënë drejtën, për të hapë një dialektik në brendshëm. Por do të hapet për gjithë shqiptarët, për ato të majtët, për ato të majtët që bëjnë shuplaka për budalliqet që folë Kryeministri. Pse nuk i vjetë turp aty në mendonë, u jam e sigur gjysmë atyre deputetëve i vite turpër, kur dolin atë ditë nga salë. Për ato që tha Kryeministri, tha ju, tha grus time, tha i ba. Pse më të aty janë mbledh për gruën e Kryeministrit, janë mbledh. Gjithë ato 70 deputetë atje. Po e di pjesë janë burra nga ato, janë doktor, janë inxinjer ato, nuk më fëlligje se 5 vagabond të bëjnë shuplaka në bas këtit. Kështu që nga kjo pika, këtyre po i bëjmë thirrjen, ta mbarojmë këtë cikël, që është negativ, është i turpshëm, është i trishtueshëm për Shqipërinë, po do mbyll, për të hapë një gjë të re. Nuk po shkojmë këtu për të marrë në tavolinë pushtetin, as në rrugë pushtetin,
po shkojmë për t'i dhënë shansë shqiptarëve ta zgjedhin për herë parë mas shumë viteve në një situatë lirie pushtetin që do i qeverisi. Kur të bëjmë zgjedhjet, mas i viti, mas 2 vjetëve, mas 6 muajve, kur t'i moshët mendja... Shkojnë ke pjesa B ato pasaj, mbet mikraja. Po, zonja Gjosha. Unë këtu bie dakord me zotin Shej, sepse sot për sot opozita ka vetëm një plan, që është pikërisht largimi i qeverisë për t'i hapur rrugën një shprese, një fije drite që duhet ketë Shqipëria në këto momente. Opozita dhe aksioni saj opozitar nuk mund t'jetë matematik, që 1 dhe 1 bëjnë 2. Aq më tepër në një vend vogël me 1000 probleme, siç është vendi ynë. Ku sot mund të dalësh të protestosh për këtë gjë dhe nesër ti shikon që të ngrihen banorët sërish të Kukësit të protestojnë për çështjet e tyre lokale e kështu me radhë. Pra, është e pamundur. Jo, ato janë të përbashkëta sepse janë problemet njerëzore dhe qytetare, zoti Duka, ne nuk mund të ndajmë ato. Jo, tani. Po sado që të planifikojnë ne, duhet kesh një target, dhe nëse ke vendosur targetin, besoj që gjithçka do të kulmojë ai target. Aq më tepër, mos harrojmë që sot zoti Rama nuk është duke lulëzuar edhe brenda vetë Partisë Socialiste. Ju do të thoni që ky është një debat tjetër. Unë besoj që të gjitha kulmojnë në të njëjtën pikë dhe që do ta vendosin atë para një lloji përgjegjësie, le të themi, pse jo për tu tërhequr. Aq më tepër nëse do të ketë përballë mira qytetarë, që ashtu siç tha zoti Shej, duhet dalin aty të protestojnë për të drejtat e tyre dhe mbi të gjitha. Këtu u përmendën gjithë llojet e problemeve. Po a ka nën sot që nuk duhet protestoj për fëmijën e saj që largohet nga ky vend dhe nuk dihet se kur do ta shohë? A ka sot familje që nuk vuan problemin e emigracionit brenda saj? Nëse kjo është plagë e madhe që është plagë e madhe, por mos harrojmë që vetëm në 2 vitet e fundit shifrat rezultojnë në 200.000 shqiptarë të larguar. Dhe unë besoj që kjo është një nga plagët më të mëdha që vuan shoqëria. Mos harrojmë që dhe nëse duam të ndërtojmë një Shqipëri më të mirë, sot nuk gjejmë dot kapacitete njerëzore. Sot rinia është larguar nga vendi. Sot ata që mbarojnë jashtë nuk kthehen më. Sot shtresa e mesme, e cila paguhet më pak dhe paguan shumë taksa, kërkon të largohet. E imagjinoni dot se ku po shkon Shqipëria? Dhe në mungesë totale të kapaciteteve realisht ka një nevojë ulëritse brenda këtij vendi për të protestuar dhe për të realizuar. Faleminderit zonja Gjosha, faleminderit zoti Ndoka, faleminderit zoti Shej, faleminderit zoti Duka. Kjo ishte byroja për sot. Mirupafshim.